Këto janë ushqime që reduktojnë ankthin. Nëse ju vuani nga çrregullimet e ankthit, mundohuni të qetësoni veten me ushqim në vend të ilaçeve të cilat kanë edhe efektet e tyre anësore. Ja disa nga ushqimet që reduktojnë nivelin tuaj të ankthit. Peshqit me yndyrë. Në një studim të Universitetit Ohio, studentëve ju dha për të konsumuar acid yndyror omega-3. Shfaqen me rreth 20% më pak se të tjerët shenja ankthi gjatë provimit. Peshqit yndyror parandalojnë gjithashtu sëmundje si demencia, problemet vaskulare, ndihmojnë shëndetin okular e të tjerë. Pra njerëzit duhet të konsiderojnë shtimin e omega-3 në dietën e tyre, tha bashkëpunëtori e këtij studimi për një revistë amerikane, çaj kamomilit. Kamomili është i njohur për vetit e tij shëruese qysh në kohët antike, por shkenca moderne, me sa duket sapo ka filluar ta konsideroj shkencërisht një fakt të tillë. Shumë doktorë dhe institucione shëndetësore në mbar botën sugjerojnë përdorimin e çajit të kamomilit për të reduktuar ankthin. Vezët. Truri ka nevojë për sasi të konsiderueshme të vitaminës B për të funksionuar normalisht. Kur kjo vitamin mungon, mund të përjetojmë minimalisht konfuzion, nervozizëm dhe ankth, shkruhet në një artikull të një reviste amerikane. Pra, sigurohuni që të merrni sasinë e nevojshme të vitaminës B nga ushqime si bërzolla e viçit, agrumet, vezët e të tjerë. Vitamina B është jetike për funksionimin normal të trurit. Bakteret probiotike, kosi. Ne dim që truri dhe stomaku komunikojnë midis tyre, si mundet ta shpjegojmë ndryshe urinë, por studimet e fundit sugjerojnë se në këtë komunikim përfshihen edhe bakteret. Bakteret e mira probiotike jetojnë në intestine dhe ndihmojnë në funksionimin normal të shëndetit gastronomik, por në vitin 2011. Studiuesit irlandez gjetën se duke ushqyer me disa baktere probiotike që gjenden te kosi, kjo redukton sjelljet që lidhen me ankthin, depresionin dhe stresin. Autorët e studimit e konsideruan inkurajues këtë fakt në një intervistë, por theksuan se duhen studime të mëtejshme. Çaj jeshil. Çaji jeshil është i pasur me aminoacide theanine, të cilat në përgjithësi kanë efekte qetësuese. Në një studim, studentët konsumuan 200 mg aminoacide theanine përpara provimit dhe ankthi tyre u reduktuan ndjeshëm në krahasim me më parë.